e përgjithshëm. Të gjithë bizneset që bëjnë një xhiro vjetore 950 mijë dollar në vit, nuk do të derdhin asnjë lek në buxhet në formën e tatimit mbi fitimin. Një takime sipërmarrës të bizneseve të vogla, kryeministri Rama paralajmëroi këto ndryshime në barrën fiskale, të cilat do të hyjnë në fuqi në janar të vitit 2016. Një tjetër lehtësim vjen edhe për një pjesë të ndërmarrjeve, të cilat deri më sot paguanin 7.5% të tatimit mbi fitimin, nëse kishin një xhiro në fashën nga 20 deri në 80 mijë dollar. Kjo fash hiqet dhe për të gjithë ata që kanë një xhiro nga 50 mijë deri në 80 mijë dollar, tatim fitimi ulet në 5%. Jo për të mbetur siç jemi, as për të qenë më keq, po për të qenë më mirë. Njësoj për një dhe arsye pse shkohet tek mjeku, për një dhe arsye pse duhen pirë ilaçe të hidhura, të gjitha bizneset nga 0 deri në 50 milion lek xhiro në vit do të çregjistrohen nga tatimi i thjeshtuar mbi fitim. Por këtë lehtësi nuk do të thonë se bizneset nuk do të derdhin kontributet për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore, po ashtu të gjithë duhet të jenë të pajisur me kasë dhe të japin kuponin tatimor. Të gjitha bizneset me xhiro nga 0 në 80 milion lek të vjetra do të vazhdojnë të deklarojnë kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Si pas legislacionin në fuqi. Bizneset nga 0 në 50 milion nuk do të gjobiten më për mos deklarim për punojësit e papaguar të familjes taksa 0 dhe të vazhdosh të bësh numra, do me thënë që të shbërzit liria. Nga janari 2016, asnjë sipërmarrës nuk do të shohë inspektorët tatimor në derën e tyre. Kontrollet e tatimeve do të bëhen në bazë të sistemit të riskut, ku xhiroja e raportimit ketë dyshime se po kryhet evazion. Ne do t'i tërheqim inspektorët e tatimeve. 9 herë i kishin shkuar dikujt në Lezhë, 9 herë. Mbasi e kishin gjetur të rregullt herën e parë, ai tha jam gati të paguaj edhe kaq taksa, vetëm mos i shoh më. Nuk do vinë më kështu. Kontrollet nuk do bëhen më kështu. Nuk do ketë më inspektor tatimesh dalin nga zyrat për të gjujt. Kryeministri tha se kontrollet në këtë periudhë po përqendrohen në bizneset VIP, ku rezultatet e para flasin për 34 milionë euro evazion nga kjo kategori.